Zoti Romano, çfarë vendosi gjykata për tre persona të vënë në akuzë? Atëherë, një çështje civile tregtare, struktura e posaçme e ktheu në çështje penale. Sot nuk ekziston më prezumimi i pafajësisë, ai është kthyer në prezumim fajësie. Nuk bën më analiza të mirëfillta ekonomike, mjafton që struktura e posaçme të ngrejë disa dyshime dhe më pas fillojnë çështjet penale. Kemi menduar gjithmonë që drejtësia nuk duhet të jetë kjo dhe e vërtetuam këtë gjë edhe sot. Më vjen keq. Për shkak të sekretit hetimor, ne nuk mundemi dot që të prononcohemi, po e them edhe një herë tjetër, po e ripërsëris. Një çështje civile tregtare e kthyen në çështje penale. Ju gjatë kësaj kohe keni përcjell në mënyrë të vazhdueshme marrëdhënien juridiko-civile tregtare midis palëve në këtë proces, e cila më pas është përcaktuar nga struktura e posaçme si çështje penale. Cili ishte qëndrimi që mbajti klienti juaj? Ne qëndrimin ton pa diskutim e kishim kundër, në mënyrë katërcipërisht kundër akuzave që janë vënë nga ana e prokurorisë. Akuzat e prokurorisë, e them me bindje të plot, janë akuzat të cilat vetëm kërkojnë që të shtrëngojnë gjykatën në dhënien e masës së sigurimit arrest me burg. Ai ka fituar këto tender a kompanitë? Në mënyrë më absolute jo. Nuk është absolutisht që nuk ka përfituar në mënyrë të padrejt asnjë tender nga ana e Eviz Berberit persona të tjerë. A është Eviz Berberi zotrues i kompanisë për cilën janë dhënë tenderat nga RSH? Ja? Zotrues i kompanisë janë të tjerë. Eviz Berberi e ka shitur kompaninë në persona të tjerë. Nuk është më pronar i shoqërisë për cilën pretendohet. Si është e mundur që zoti Berberi, edhe pse ka shitur kompaninë Damp SHPK, ka vijuar të marrë para në emër të kësaj kompanie për interesat e zotit Berberi, 95.000 euro dhe 75.000 lekë? Atëherë, këtë informacion e keni tërësisht gabuar dhe juftoj që ta korrigjoni dhe mos ta përsërisni më. Atëherë, juve nuk e keni lexuar dosjen hetimore dhe mos blasfemoni me këtë situatë, sepse ju nuk jeni në dieni fare të dosjes hetimore. Ajo që ju pretendoni është tërësisht e gabuar dhe juftoj që mos ta vazhdoni më këtë diskutim. Këto vlera janë tërësisht pa vërteta dhe këto vlera janë tërësisht të pa analizuara nga ana e strukturës së posaçme. Abuzohet në mënyrë të papërshtatshme me vlerat ekonomike. Abuzohet në mënyrë të papërshtatshme. Këto gjëra do të sqarohen në ditët në vijim, do të paraqiten nga ana jon analiza ekonomike të mirëfillta. Nuk ka vlera ekonomike të marra apo të përfituara nga ana e zotit Eviz Berberi në favor të tij nga shoqëritë që pretendohet në këtë proces hetimor. Po ju a them për herë të fundit, një proces juridik, civil, tregtar e kthyen në çështje penale. Faleminderit shumë. Do ankimoni? Pa diskutim që po.